Lutjet që nuk refuzohen. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: "Katër personave nuk u refuzohet lutja, dhe atyre u hapen portat e qiellit dhe rrugëtojnë drejt arshit. Lutja e prindit për fëmijën e tij. Lutja e atij që është bërë padrejtësi ndaj zullumqarit. Lutja e atij që ka shkuar në umra ose haxh derisa të kthehet, dhe lutja e agjëruesit derisa të çelë iftarin."